I dashur vëlla, e dashura motër. Kur e kam pyetur pejgamberin e Zotit ndonjë pyetje, dhe ai pastaj është përgjigjur me shpallje nga Allahu fuqiplot, është një formë e caktuar se si ka rrjedhur kjo. Zoti, krijuesi ynë në Kur'anin famlar, fillimisht e tregon pyetjen, ndërsa pastaj thot thuaj o Muhammed, edhe e tregon përgjigjen. Si për shembull kur e kanë pyetur për Kiametin, po të pyesin ty për Kiametin, thuaj dijen rreth tij e ka vetëm Allahu. Po ashtu, kur e kanë pyetur për shpirtin, po të pyesin ty për shpirtin, thuaju o Muhammed, shpirti është nga çështjet e Zotit tim. Po edhe çështje tjetër, po të pyesin ty për verën dhe bigjozin, thuaj, përgjigjen e jep Allahu fuqiplot dhe e fillon me thuaju, tregoju o Muhammed. Por në një rast tjetër, thot kur të pyesin ty robrit e mi për mua, nuk e përdor më atë shablonin, atë formën që e njohim. Nuk thot thuaju dhe ta thot pastaj përgjigjen. Ajeti thot, kur të pyesin ty robrit e mi për mua, unë jam afër. Pa e përdorur pjesën kul. Nuk lejon që të ketë ndërmjetës mes tij edhe robit të tij. I përgjigjem thirrjes së thirrësit, lutjes së lutësit kur ai më lutet mua. Prandaj, let më përgjigjen mua, let më besojnë mua që t'jen të uzuar. Kështu thot Allahu fuqiplot. Po edhe diçka tjetër që është interesante, në gjuhën arabe kjo shkronja F tregon një diçka që ndodh rishtazi shpejt me një herë. Allahu fuqiplot don të tregoj se me një herë është aty. Sa po e ke thon ti lutjen, ai është aty. Dhe që të mos ishte kjo e mjaftueshme. Ky ajet, i dashur vëlla, e dashura motër, gjendet në mes të ajeteve që flasin për Ramazan. Allahu fuqiplot çdo herë është afër dhe pranon lutjen e lutësit, por në Ramazan e pranon shumë fish më shumë dhe shumë herë më lehtë. Thot krijuesi ynë në gjuhën e Muhamedit alayhis salam, nga lutjet që nuk refuzohet është duaja e një agjëruesi para se të çel iftare. Le të shtojmë lutjet, le të shtojmë duat, le ta kemi bindjen se krijuesi ynë absolut është afër nesh. Përgjigjet lutjes son kur ne e thrasim.